qendren kulturore në Ulqinën mbaj koncerti Ahengu Shkodran që të bojë një numër të konsiderueshëm të artdashësve. U shfaqen nga këngëtarët e rinj këngët më të bukura të Ahengut Shkodran, të shpallur nga Ministria e Kulturës si një nga 7 kryeveprat e trashëgimisë shpirtërore. Zërat e bukur përcollën emocione në sallë, edhe pse shumë të rinj, ata kënduan me dashuri këngët e bukura popullore. Është kënaqësi e veçantë që sonte jemi këtu në qytetin tuaj të bukur të Ulqinit, ku duket se natyra e ka hatruar me bukurinë. Por palën më njanë këtu edhe vlerat kulturore dhe historike që mbartë këtë qytet. Me thamë vërtetën që kur erdhëm në Ulqin, në duk vetja si në Shkodër, sepse janë dy qytete që kanë shumë të përbashkë këta. Ne flasim të njëjtën gjuhë, kemi të njëjtën mënyrë komunikimi, mikpritjen e kemi të përbashkët, artin kulinar, po ne kemi vite që japim dhe marrim mes njëri tjetrit, duke kriju kështu edhe krushqina dhe miqësi pa fund. Kena kushri në Ulqin, ashtu si që keni kushitruj në Shkodër. Me gjitha të, ajo që është më dallueshme janë këngët popullore qytetare që shprehin më së miri shijen dhe traditën e përbashkët. Ishte dëshira dhe bashkëpunimi i drejtuesve të Qendrës Kulturore Ulqin dhe Qendrës Kulturore Pjetër Gaci të Shkodrës që me mbështetjen dhe dashamirësinë e Gjergj Leqenzës nga Shkodra, Hotel Mediterran këtu në Ulqin dhe Këshilli i Bashkisë Ulqinit bën të mundur realizimin e këtij aktiviteti. Drejtori i Shtëpisë së Kulturës Nail Draga deklaroi se koncerti së pari është mbajtur në Shkodër me 29 shtator në kuadër të ditës së trashëgimisë kulturore, andaj e kemi patë të arsyeshme që këtë koncert t'ia prezantojmë edhe publikut të Ulqinit. Organizimi i këtij koncerti është bërë në bashkëpunim mes Qendrës Kulturore të Ulqinit dhe Qendrës Kulturore Pjetër Gaci nga Shkodra, duke marrë parasysh se ky koncert është shfaqur në Shkodër me 29 shtator në kuadër të ditës së trashëgimisë kulturore. Andaj, unë kam patë arsyeshme që këtë koncert t'ja prezentojmë edhe publikut të Ulqinit. Pra, është hera parë që Ahengu Shkodran i prezentohet publikut të Ulqinit, ku përveç pjesë marsve nga qyteti i Shkodrës, përmes Qendrës Kulturore Pjetër Gaci, merë pjesë edhe Gzona Salaj edhe Shoqata Artistike Tradita. Andaj, unë uroj dhe shpresoj që kësi koncert është të kemi në të ardhmen, që kjo të jetë një traditë mirë në të ardhmen për rujtën e traditës kulturore shqiptare. Ndërkaq Bardyl Hysa, udhëheqës artistik i Qendrës Kulturore në Shkodër, shprehet se pas prezentimit të suksesshëm në Shkodër, vendosen që të prezentohen edhe para publikut të Ulqinit, që kanë prafërsisht të njëjtën kulturë. Kësaj radhe këngët popullore shkodrane interpretojnë të rinjt e të rejat nga mosha 16 deri në moshën 24 vjeç. Shfaqjet e suksesshme që bën para një muaji në Shkodër, ku ishte i pranishëm edhe zoti Nail, drejtori i Qendrës Ulqinit, menduam ta shfaqim këtu në Ulqin, pikërisht pasi na bashkon shumë gjana me qytetin e Ulqinit dhe ishin këngët e bukura të Ahengut, por të ardhuna në një mënyrë tjetër nga zërat e rinj. Ishte guximi dhe hera parë që këto këngë këndohen nga këngëtarë që janë nga mosha 16 deri 24 vjeç më i madhi. Në fillim e kishim frikë, pasi këto janë këngë 200 vjeçare,
dhe janë shumë të vjetër dhe mendum që athu do të asimilojnë këto këngëtar, këto këngë që I kemi dëgjuar nga këngëtar të mirënjohur si Mogadis Çanga, Boja Çamili, Violeta Zefi, Biknoja Shqyrelushi, por mas një pune, disa muaj ore, e pam që këto këngë u përçafun nga këto këngëtar të ri, pasi këto kanë kënuar këngë të muzikës lehtë, këngë për fëmijë, janë përfaqësuar në edicione të ndryshme, në kompeticione si Gjeniu I Vogël, në të Voice, të X Faktori, por këngën popullore ishte hera parë që këto u mërshin me këte këngë dhe rezultoi shumë I suksesshëm. Dhe mendum që qyteti I parë që bën turne është Ulqini dhe shpresoj në këtë auditor të mrekullueshëm që po dëgjoj sonte, ja vleti të vim këtu pasi I japim një mesazh shumë të mirë edhe rinisë e Ulqinit që të dojnë këtë vlerë të trashëgimisë shpirtërore. Shpresoj që të mbajmë këtë aktivitet, ndofta edhe në trevat e tjera shqipfolse në Kosovë dhe Maqedoni, pasi besoj që kjo është misioni që kulturën popullore të trashëgojmë brezit ri. Faleminderit dhe shpresojmë edhe herë tjera të vim në Ulqin me aktivitete po të këtij lloji. Koncerti organizua nga Qendra Kulturore në Ulqin në bashkëpunim me Qendrën Kulturore Pjetër Gaci nga Shkodra.